një autobus në Turqi bashkon studentët jo vetëm për udhtim, por edhe për të lexuar. Ky autobus i udhurua qytetit Dadaj nga Bashkia Metropolitane e Izmirit dhe u shndërrua në një bibliotek të lëvizshme. Kryetari i bashkisë Dadaj, Hasan Femitash, u tha gazetarëve se ai është gjithashtu mësues dhe për shkak se i do shumë studentët, e kishte ndërtuar këtë si bibliotek të lëvizshme. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Duke falenderuar Bashkinë Metropolitane të Izmirit, ai tha, ata kanë ndërtuar një bibliotekë të lëvizshme, shumë të detajuar dhe vërtet të bukur. Biblioteka jonë do të vizitoj shkollat në përputhje me dëshirat e administratorëve të shkollave tona. Nxënësit tanë do të përfitojnë nga biblioteka papagesë. Në këtë bibliotekë gjenë rreth 3000 libra.